Jam më syën Ministrisë së Shëndetësisë. Punëtore teknik të spitaleve kanë protestuar këtë mërkur për ballmëshës, kjo për shkak të mos pagesës stimuluese për punën shtesë gjatë kohës së pandemisë. Madje në këtë protest u paralajmërua që nuk do të punohet për një orë në për të gjitha qendrat e mjekësisë familjare në vend. Qëllimi kryesor i kësaj proteste është ku kjo protest ka shtrirjen e vet në gjithë nivelin e Kosovës dhe ju njoftoj se në gjitha spitalet, në qendrat e mjekësisë familjare dhe në ambulanta, sot nga ora 11 deri në orën 12 punëtorët teknik dhe të sigurimit fizik nuk do të kryejnë shërbimet e tyre. Azimi tha se ata në vazhdimsi kanë kërkuar takim me dikasteret përgjegjëse, por që kanë hasur në mospërgjigje. Kjo është protesta e fundit me cilën ne duhet merremi, sepse pas kësaj proteste, nëse nuk do të ketë lëvizje pozitive, ne jemi të obliguar pa dashje që të futemi në grevë dhe sigurisht se greva do të kushton edhe për neve, edhe për punëtorët, por në veçanti edhe për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Qeverinë dhe në veçanti do të kushtoj edhe për pacientë. Përveç Azimit edhe përfaqësuesi i sigurimit në ÇKUK tha se gjatë tërë pandemisë kanë qenë të diskriminuar. Punëtori sigurimi diskriminohet në atë mos, sa që nuk ka koment, pse mu anashkaluna arsye, na dojmë e ditë arsye pse. Por për dallim nga më herët, kësaj radhe për të dëgjuar kërkesat e tyre, doli sekretari i Ministrit të Shëndetësisë, i cili ftoi përfaqësuesit që të bisedojnë brenda. Pas këtij takimi, Jusuf Azemi bëri të ditur që kërkesat e tyre ju adresuan ministrit dhe që presin përgjigje pozitive pas shqyrtimit të kërkesave.